Çdo seancë ndoshta 10 vite prej kur ne përballemi me një proces pa drejt, por ja që rregullat e kërkojnë që ne kemi këtu, do se ne kemi seancë në orën 11 siç e dini, unë isha e pranishme, por në anën tjetër seanca u shty me 2 shtator, është komplet e pakuptimt edhe kjo zvarritje, por po ashtu ne akuzohemi për mbajtjen pronësi, thua se çfarë krimi kemi bërë. Ato kanë qenë veprime politike për të ndalë demarkacionin, normalin e zi dhe po ashtu në shenjë kundërshtimi për zajednicën, por që natyrisht që unë do të jam këtu derisa të përmbyllet ky proces. Unë e kam thënë jo një herë, e kam thënë disa herë, në qoftë se qeveria jonë do të bënte veprime kundër shtetit Kosovës, kundër qytetarëve të Republikës Kosovës, natyrisht që veprimet opozitare janë domosdoshme. Përfshirë këtë dhe gazin një lotë cels. Por unë nuk besoj asnjëherë që me qeverinë tonë, me kryeministrin Albin Kurti, do të ketë marrëveshje të dëmshme për vendin. Prandaj edhe besoj që do të ketë nevojë opozita për masa veprime të tilla. Sa i përket klientit tim i njëjti u potencua në seancë, nga ana ime si mbrojtës se ka pas angazhime të natyrës imediate dhe personale, dhe për këtë arsye gjendet jashtë vendit. Ndërsa zonja Haxhiu, ashtu siç e patë edhe ju, sot befasoi me prezencën e saj në seancën gjyqësore. Unë mendoj se ky rast tashmë është rast maratonik, për arsye se deri në fund të këtij vitit arrin një dekadë prej kur dyshohet se është kryer vepra penale, dhe unë mendoj se kjo çështje tashmë është duke shkuar drejt parashkrimit absolut. Konsiderojmë se prezenca e saj ishte befasuese, edhe për gjykatën edhe për të pranishmit, për arsye se në bazë të agjendës së punës së kuvendit ka qenë planifikuar që seanca të mbahet të fillojë nga ora 10, ndërsa seanca këtu ka qenë në ora 9:30, gjë të cilën unë e kam paralajmëruar nga seancat e kaluara që në rast se rastisë që kemi të njëjtën datë me seancën e kuvendit, seancën plenare të kuvendit, të bëhet një koordinim i agjendës në mënyrë që të mos zgjashtojë seanca.